Veliaj kurorzoi në martes publikon foton e veçant nga martesa e Ilir Shaqirit që ofshit gjithmon bashk. Pasi celebroi buzdetit, kryetari bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, ka uruar ish banorin fitues të reality show-ut, balerinin e njohur Ilir Shaqiri dhe bashkëshorten e tij Emanuela. Jetë lumtur Emanuela dhe Ilir Shaqiri, qofshi të gëzuar dhe përgjithmonë bashk, shkruan Veliaj. Dasma tipike shqiptare kishte përveç të ftuarve shqiptar, familjar dhe të afërm të Ilirit, edhe shok që janë personazh të famshëm.